Jasmina, sigurisht që jeni krenare që jeni tezja Rita Orës. Na thuaj si e mban mend Ritën kur ka qenë e vogël dhe sa mban kontakte tash me të? Rita ka qenë gjithmonë ashtu që tash si është, gjithmonë e hareshme, gjithmonë e dashur, gjithmonë ka këndu, ka kërcy, gjithmonë kemi qenë, kemi bo hajgare shumë, gjithmonë e kemi di që aja dënë diçka, aja po dënë skenën, edhe gjithmonë e ka dashtë dhe e ka bo ato që e ka dashtë. Po, kontaktet kemi, tash pak ma pak se shumë e zanën, është aja ekstrem shumë, kështu që aty këtu ndonjëherë kontaktojmë, po gjithkusht tash jetën e vetë, e ka një jetë krejt tjetër, tash është fama, është to bizi shumë i vështirë me mbajtë dhe me jetu, prandaj e di që është mirë dhe shpresojmë që aja të ketë sukses dhe fat në jetën e saj. Okej. Për shumë femra jeni modeli një gruaje të sukseshme në profesionin tuaj. A jeni përballë ndonjëherë me parajykime dhe si këtë e kalu ato? Po gjithmonë në mesin ton, ku do qofshim, si edhe në Kosovë, gjithmonë ka parajykime të ndryshme, sidomos për ne femrat. Mirë po, unë mendoj që parajykimet nuk jam përballë me diçka të tillë shumë të rëndë, sepse kam pas një koncept të jetës time, si dua me jetu edhe çka të bëj me veten, që paragjykimet ndoshta ka gjithmonë, por jo diçka që më bëjnë përshtypje të madhe. Do të thonë se bëjnë përshtypje, si. Jo. Faleminderit shumë. Erike, si një këngëtar i ri, ty të bjen me pas kontakt shumë me këngëtar me përvoj. Sa janë mbështetës ata? Pak e heq. Shumica. Kam fjallë shumë, lofë shumë, këtë i dino. A vëdojnë së përdu më kalëzua është të pak atë si dekë, për kush është në këtë lami edhen, a vëdojnë. Lofë shumë, fjallë, dhe pra pak. Të pak të njerë si Shkenda, si Blerina, si shumë të pak të. Po që, sigurisht, do të mje i grohë vetë. Këtë pritë më shumë, më bështetje? Jo, jo, sinqeresht jo se ju mhi më të e, do më thonë ashtë për juve jëmë pak 5 vjetë, për mu jënë konë shumë 5 vjetë, edhe jënë konë shumë të mëndemshme edhe jëmë adaptu me këtë sjellje me këtu audion. Por nuk të kanë bështetë shumë? Jo shumë, jo shumë. Okej. Okej. Me kë do dëje bashkëpunimin e radhës me bua dhe me kë nuk ishe bashkëpunu asnjëherë? Jetës nuk i di, jetën me qëtoj, jetëj, abden. Se di, apet po këthejnë, a më fillem, rësoll. Jem tip që nuk i qes vetës ku fej, nuk e sforcoj vetën, ju me këto, ju me ato. Bashkëpunimin matë mire këm e vetën, sinqerisht. Abden. Po, dykon që kështë dashti me pas një bashkëpunim e ta? Une, një bashkëpunim veç këna me bu me Shkendën, apo kuptëm.